Jemi këtu në një palë zgjedhje, të cilat do thoja janë të pazakonta për ne shqiptarët. Janë pazakonta sepse ju e shihni që gjysma e spektrit shqiptar të politikës shqiptare sot rrezikon që mos marrë pjesë në zgjedhje. E ne mendojmë që zgjedhjet nuk bëhen thjesht dhe vetëm për partitë politike, por në radhë parë është një mundësi që demokracia e jep qytetarëve të Shqipërisë. E shumë nga ata qytetarë ndesin të përfaqësuar. Miqtë mi, pa deshë të bëj histori dhe teori, iluministët e mëdhejt kësaj bote, ato që luftuan vazhdimisht dhe korifejt e demokracisë, luftuan pikërisht kundra pushtetit absolut, që pushtetet mos ishin të përqëndruar në një njeri apo në disa njerëz që janë si gishtë dhe dorës, si këto që ne po shohim në Shqipëri. Për shkak të konfliktivitetit politik, ne po shohim që një pjesë e mirë e qytetarëve të Shqipërisë mund të jenë të papërfaqësuar në këto zgjedhje.